Ta vim çik te patronazhisti flasim pak më atë. Jo. Se kam marr vetë lezet. Mamë sa fut kota ne. O zoti patronazhist. O shoku pa. Ama sa harroj. Ama se unës ti mirë. Na fal. Mirë, po ti pse e më nerva o burr? Pse ç'a duhet ti pse e më nerva? Un jam me ju televizionin dhe më nerva. Pse? Se mirë që çani pyetën me pyetje lloj lloj kot në kot aty. Edhe ai thot lënë mos e bëkët pyetje se s'është tani momenti. E gatiti e gazetaren. Pa e goditi. Ai, ha, hame paske marrë rogën se kishte bjej pa lva tha ajo tërini edhe pa e shikote kështu. Pa i paske të bukra tha, edhe pa e përgdhel të këte, ju tha të goditi, ja pa kërkoj falje. Edhe kujt, ati të modhit, që i morshat ligat e morsh nga ditat i juja i shala. Nga ditat i juja i shala. Jo, nga t'jujat, se po ju ma me bukë për qenë. Nga t'jujat. Qa po nga mbal me bukë, e po nga po punoj më murë, si ku gjitha televizionet kanë përfitu. Lek incinerator është po. Lek nga sterilizimi po. Lek tender është po e po. Po nga ndërtimet po e po. Po. Se se mani menu se para ta vitesh që e nune me boj kronik. Se tu e grup gjirimi. Kamera gjiu po. Po i montazhier e dojshe. I gazetar për të hudh zonat të kronika e dojshe. Po na për makinin e dojshe. Pa ne i sa flaqe nuk dhe të hajtë në të këtë grupi gjerimit kur dilte për të gjerun të remësi. Pa pra, kushtojnë në nërmë. I keni gjitha gati. Gjitha, pa. Se i po vetë gati e i. I ka gjitha me dronë, me qao është ajo karel, me kran. Edhe ja u bi gati, ju vetëm për transmitimi keni vetëm për play. Qësa ke folë? Për mos të folë për Lalierin, që kishte mori kamer nga ato Harry 50.000 euro e lomë. Harry, ba. I ma qinë të re, i montazhjer nga këta të rajta e lomë. Po, ai kishte bënë filma më duke dhënë nga Hollywood, nga një nga cine qitaja në Rom. Mirë, më fal ato për vetë i merr ai, nuk i merr për ne. Po prapë kur jau bi ju, jau bi gati, s'ka nevojë me çojë grup në xhirimit. Mirë ka. Te indignoni. Ja po kërkoj falje, pse më vllati kërkoj falje? Pse i thasa të bukur ai pas këto vrapave? Pezo. Ajo gazetaria duhet mi kërku falje atyre që e ka akuzuar kot padrejtisht. Po, ai, ai po vetë humb syme për të rregulluar këtë vend, për të respektuar gazetarët, për të respektuar median e lirë. Po studiot me studio televizive që kanë debate politike. Kush i mush me analist? Ne më ne çem njerëzit tan flasin. Po pra, po me gjithë këta kryebashkiakët e gjëra që jo, ata që janë punsuar aty për postu gjona në për TikTok-in, në për Facebook, në për Instagram. Edhe ata gjithë. Kush ju thotë shkruan këllëqe që të bëni ju meme gjona me emrin me këta me valla. Po mbajn popullin me bukull, jo 300 me vende punë janë ato. Po tash të lutem shumë. I kam bëtë gjitha më dhe, si do mos a i Lalieri që me lek të pablit i ka bleja to materialit përgjiruar. Ama po ju ka lek të punë. Se ka taksat të nuk të gjej lek të i. Pleja ka vet i maroj lek të dasma, s'ka më. Urdo? Pa që bënë i dasma atër këtë beratit. O, i ndi njën pësa ju, ja po s'ka media të kiri, ja po këte. Dhe kështë pa gujtë të leka në nga media të huja gjatë me kërë kështë e ushtru dhunë. Jo. Ky shkreti po mundoj, nuk ve gjum zyer për tregullut të Shqipërisë. Mirë, ikëm nëse me ty nuk u flik ka sot. Lare, u dash do bëni me mua bet lezeshëm, o ti që ke me nerva. Je shumë i axhituar. Lare. Shiko, se ka pas media që kanë marrë, ore kur mori NAI, që s'du me ja thon emrin Lek Alali Heri, që është media opozitare, lënë më tash herë bukur. Po tani shko, mos ta ngatrone me gjithë tjerët, çfarë kemi në një emision, kemi s'kemi marr asgjë nga ato që thua ti. U lidhëm të bëni me mua bet gallate me ty. Po çe u kena bumë valla, çe u kena po? Ne me gur. Do me thonë me bukë, jo me gurë. Po qa ne edhe, qa me gurë të ramë në ty, jo burë, ama në parë zotin. Qa po të bëjmë, jo? Po flas për ju si VK, se ju në fundë funit VK jeni. Flas për media në tërësi. Mos u lidhëm e këta, më të javisa. Ik dali, hajde, hajde. Hajde, nëse mirë, edhe kujdes me ato deklarata që boni, jare. Pa, pa, pa. Se do ju qojmë me nej Strasburg, me nej Hag, se... Se mase këtu nuk funksionon mirë drejtësia, po ne të rinë edhe ma. Ma kej se jemi nuk keni që nga bëni në ma, ne konkretisht. Po të tjerëme nuk e di, po gjithse si ik tani a se nga mëzit. Ore do t'i dali gjumin natën, a i sfleqon e do hartoj një ligjë për medjat. Regia, regia. Ore më pa, një sekundë. Kja ruar atë pjesën ku na këshu fton të futemi në partilimit. Lene se shme nerva sot është ajo ditë e muajt. Ftesën për t'naftuar. Ku të ftojmë në tyme të këtime atë sorrat të vishti. Ua, po t'isë në, mëllë ja fare. O, Niko, mëllë, Niko. Ike se sa më shumë t'jo ftojshu, m'jeni me nërjus. Ua! Ike, po ik. Do t'a kalim e da i vend tjetër? Normale, ta mbajmë këtu. Apo ju ka dhënë lek ai Saliu, apo ai Gazbardi? Iqe o burku. Ku ka lek Saliu, ka na ka dhënë. Çfarë shallën ti aty? Ai s'ka. Ai do kalojm, do kalojm tani lidhemi me. Se mos ju ka dhënë në lek Lika. Kemi hikur. Ja, Lika sikur ka rënë çik në qetësi tani vetëm shërbitë e bosë, çfarë do bëj lumati me? Po kemi hikur, kemi hikur. Po Lika ka ngurta.